Ka filluar në orët e pare të ditës së mërkurë dita e dytë e votimeve të referendumit për kushtetutën e re në Egjipt. Forca të shumta e policie ishin mbledhur në qendrat e votimeve në të gjithë vendin, pas përleshjeve të ditës së martë, mes mbështetësve të Vëllazërisë Myslimane dhe policisë ku mbetën të vdekur 9 persona. Dy bomba shpërthyen gjatë procesit të votimeve në Cairo de Mahalla, por nuk pati raportime për të vdekur apo të plagosur. Nëse ky referendum do të miratohet, atëherë në Egjipt do të ketë zgjedhje presidenciale, ku mes kandidatëve besohet se do të jetë edhe gjenerali i ushtrisë Abdel Fattah al-Sisi, njeriu që largoi nga pushteti ish-presidentin Morsi. Forcat e sigurisë egjiptiane kanë vrarë më shumë se 1000 mbështetës të ish-presidentit Morsi, që kur ky i fundit u largua me forcë nga pushteti.